Tjetër gjë. Ajo është super nerd. Dëgjo. Nuk ta them kot, më beso. Ti je shumë e mirë, vajzë e mirë, po ti ke një gjë të keqe. Po le vajzën. Tu ka shpla truni krejt. I tash na shpi, i tash na shpife muhabetin. Ju ka shpla truni totalisht. O do çohesh, o do çohesh. O do çohesh, o do flem tonë. Njerëzit mendojnë e marrin tanë kështu, po e di që është ta ndërro muhabet. Ti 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 do me ta. Tani është skandal më daj. Unë i njoh njerëzit si puna Rogerti. Tani është skandal më daj. Është skandal si thonë do. Unë jam, ja, po ja them unë. Ja ka ide. Alessi ndoshta ja ka ide. Jo ndoshta, po ja ka ide sigurt. Ë? Po çfarë është sigurt më? Që ta ka shpla trunin ty? Po, ma ka shpla. Po di, du, du. Po s'mund të thoshte për njeri që ky është shosh, jo ky është Po pse i na qarë më thonë se nuk je faktor në lojë më tane, je kot një person që vjen e shkon. Pse i pse të vjen inat që nuk ke ditë me lujt lojën, e nuk ke ditë me sakrifiku më tane. Ka me hap budallë puna jote ti? Po nuk nuk kam hap fushat më tane. Po si tash do më bësh plarje truni? Kam hap fushat me njëra tanëve më tane. Gjë s'ka shans. Ç'është plarje truni more? Po ky ky ti je ti je shqiptar. I vjen inat me Po jo, motra, i mo na jo, se qarë. ky ma thot troç ta Po është garantoj me mendimin unë. ti as tjetër. U, thon mendimin tim. Për mua s'ka Po shans. jo, ta se ti je shqiptari mesatar që shefi gocë se të kontrollon Rogerti, je kukulla Rogerti. Ka shumë. Rogeti ka Po si nevojë do me më shfry kur? nervat diku. Ai mundohet, jo jo, ai bukur ai që më pëlqen. ai mundohet Frynë, ndoshta. po po më shpresu kapim në gjë. Pafshim. Ai Apo jo, mundohet, më po daj. nuk ja del. Ja, ja. Po si Pra, Ti je i bindur që mund kontrollon është njësoj si ku marrë Rosalie me fillu punën edhe Po jerë. ideja është sapo Po është vonë tash. Sapo e tha. Është vonë tash. A kemi emocion? Kam djalën, ose... A ngjoj çfarë? ndryshu gjë. Po gja ko ishe 27 Alessio. vjeç e daj. Ç'a tha Alessio? A pra, Alessio. Ky qa thonë? Alessio. Ka isha biletën sot për nesër, isha në Itali, u kthehesha prapë. Qa thonë? Ç'a tha Alessio? A, po si kishim emocion, marrë. Atë që ti ti për të. Këta është duka shans është ky.